Valbona Haklaj Lalaj prej 20 vitesh ka ushtruar profesionin si këngëtare në lokale nate. Ajo tregon se është nën e dy fëmijëve, e cila e vetme pas divorcit, është detyruar të jetë nën dhe baba për ta. Më dash të luftoj që fëmia im të ketë veshjen, të ketë ushqimin, të ketë gjitha. Por nuk e ka pasur dashurinë në nënës para, afër, pra. E vështirësit normal për një femër të vetme janë të shumë tatë, por kam bjetuar me punën dhe profesionin që bëj, si këngëtare dhe artiste që këndoj që 20 vite. Pas përhapjes së koronavirusit dhe më pas mbylljes së lokaleve të natës, jetesa e saj u vështirësua së tepërmi, derisa ajo tentoi të vetflijohej. Që mora këtë vendim të bëj vetfli në mendime si për se sa kolekte mi, se sa njerëz dhe sa vajza shqiptare njofi që heqin. Më vonë e mendova që ndoshta plagën më të madhe do t'u aleja fëmijëve të mi. Unë me këtë punë kam jetuar. 37 vjeçarja, sot është detyruar të filloj punë në një market për të mos i shtrirë dorën askujt, por apelon ndaj qeverisë për lehtësimin e masave ndaj COVID-19. Sot, unë kam rinisur punë në supermarket dhe punoj me krenari, shteti, po na vrec, po na jep një përgjigje. Pse vetëm ne? Po më duket sikur po tregohet një farë racizmi. Pse vetëm ne? Edhe pse është paragjikuar, Valbona shprehet se adhuron profesionin e saj dhe se me atë punë rrit dy fëmijët, 14 dhe 7 vjeç. Po na ter do të jetë shumë bon.